Duartrokasin. Ça të bëj që nuk jam bujar një, ça të bëj që merrem me Nikol dy, ça të bëj që merrem me Shëndritin tre, to nuk zhbën. Po mund të bësh, po mund të bësh të katërtën. Hmm? Mund ta bësh të katërtën. Jo, jo, po nuk zhbën këto treja. Jo, jo, po mund të bësh një nga këto nga ato të katërta. Jo. Po të katërtën e mban mend. Çfarë është bërë, nuk zhbën. A e mban mend të katërtën? Atëherë. Të katërtën e mban mend. Ja. Po pse flet si Brikena atëherë? Mos fol si Brikena. Atëherë Ledion. Atëherë. Të katërtën e mban mend. Nuk ekziston fjalori shqip shqip. A di ç'është e katërta? Tash më fal mu 1000 euro. Pas, nuk je nga ato Selin ti që thu mi fal. Mi fal po them. Po ja, mos e po besoj. Po dalësh ti mi fal mu. Ore nuk e besoj. Pse? Sepse nuk je nga ato se ti je Selin. Po unë s'kam 2 gram mend. Ha? Unë s'kam 2 gram mend. S'ke 2 s'ke 2 gram mend? I ke 1.5 i ka. I ke? Ha? I ke a s'i ke? S'i kam. Si për pa. Çfarë të bëjnë shkreti? E ma the ti. Une. Ti m'i cilësove sa mend kam. Kur e thash me? Ua. A ma me ti Do flesh dhe pak gjumë? Do flesh dhe pak? S'të kuptova. A do të flesh dhe pak? Artan ti a dëgjon? Fle dhe herë. Artan ti a dëgjon? S'ma ke mend, s'ma ke mend. Artan ti a dëgjon? Artan ti a dëgjon? Pra, Thuaje më se Ti e more seriozisht e fjalën time? Fjala jote? Po për moshën që ke? Po. Po është urdhër më tani. Po si ka Ti ku na japësh mend neve? Si ka mundësi që e more seriozisht ty dhe ty të ra direkte aty po, ku duhet? Po nuk tallem me ty më tani. Jo, po si ka mundësi? Nuk e moshë mu tallun me ty. Si ka mundësi? Sepse të respektoj për moshën që ke. Po pra, vazhdo me moshën. Bravo pra. Bravo. Ti je Edhe unë të respektoj për moshën që ke. Duke qenë që mosha juaj, s'keni respekt për moshën që jam unë. Ti duhet të jesh profesor, mentor, i asociuar, doktor. Duhet të jesh me doktoraturë ti për moshën që ke, duhet ta kish plotësu jetën artistike. Po të isha doktor, profesor dhe të kisha mençuri shumë të madhe, nuk do isha të merresha me ty. E me këte. Bravo! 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 Ndërsa unë dashtë i madhi Zot, kur të jem sa ti, do i kem të treja titujt. Ça do kesh? Madhi Zot. Ça do kesh? Të treja titujt. Kur të jesh ke unë? Mosha jote, po. Po normal. Inshallah, dashtë Zoti. Do kesh titullin që kam unë. Do jesh ti vetë, edhe një titull që pa le ku do me e marrë titull. Jo, jo, profesor, asociuar, doktoratur. Gjuela! S'të le me bisedu. Gjuela! Të ka pusho. Më fal? S'të le me bisedu, thuj pusho se kërë A, jo, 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 jo. Po s'i kupton ti, se si, se, prandaj s'është se po e zgjas. A, ne nuk kuptohemi bashkë. Jo, a kuptohemi ne? Jo. E pra? Po, po të ishim kuptu bashkë. Se po nuk do rrishim, do rrishim si rrini ju dy. Më të thella. Po ka një gjë. Profesor, po flas për tema pak më të thella. A? Ënglat, themi ne. Po e di. Po flas për tema pak më të thella. Po tellat, tellat më të thella, fjalët më të thella, moj vajzë, i bën me ate. Jo. Po. Me këtë bëj ha, ha, hi. Ja, ai të po. mëson ty. Kush ky? Ai është mentori jot. Ky s'ka, ky s'ka 2 gram mend. Unë s'di sen. Ky nuk ka 2.